Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nastadi wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyati a'malina. Ma yahdillahu falamudilla lahu wa ma yudlil falahadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. La shabiha wa la didda wa la nidda lah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safi wa khaliluhu. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فلندرويم الله تبارك وتعالى فوجي بلوتين مشيروسي مشيربرسين. الله هنا فلندرويم فتام بريتين فال ذنديم كركويم. كرس برشندتي تونا تبرزيمرتا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يدرغويم. فاميلة ستي شوفة تتي ذن بيتا جيت أتا تتسيلة روغن اتي يباسوين. Të dashur vëllezër, për hir të Allahut, lutem Allahun te bareke ve teala që në rrugën e drejtë na drejton, të na udhëzon, prej të devotshmëve të na bën me dituri të dobishme, të na furnizon xhennet e firdaus me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të na bashkon. Pajisjet teknologjike, veçanërisht që ne do të folim sante celulari, telefoni, si pajisje teknologjike, është një thik me dy tehe, ose ne i themi ndryshe e sprejthur nga të dy anët. Oshtë e sprejthur nga të dy anët, e mundesh me u prej, me u therë, pa marë parasysh prej nga cila anë. Vlezër, të mirat dhuti të Allahu të barë kjo tala, fundu nuk kanë. Dhe si kur robi Allahu të azogjel, të mundohet mirat Allahu t'i numron, nuk do të ketë mundësi që t'i numron. O in t'a u dunja ma të Allah, ila të hësuha. Nëse ju mundoni që t'i numroni të mirat e Allahut, begati të Allahut, ju nuk do t'i arini, sepse nuk ka numër, shumë janë. Kështu që ne për gjitha të mira, për gjithë që ato begati, ne falendrojmë Allahun të bareke wa ta'ala. Dhe i lutemi Allahut, i lusim Allahut që të na mundëson t'i shfrydzojmë në atë mënyrë si që donë aj, si që kërkon aj dhe si që kënaqet aj. Sepse për çdo begati, për çdo dhunti, për çdo të mirë robi Allahu te bareke ve teala do të mirë të llogari para Allahu te bareke ve teala për mënyrën e përdorimit si e ka përdorur, çka ka vepruar, si ka punuar. Këto mjete, kjo teknologji, këto janë begati të mirë të Allahu te bareke ve teala, të cilët e kanë mbuluar njeriu që janë shumë tash. Mirë po, nuk duhet harruar se a i cili ja ka mësuar njëri që t'i zbulon të gjithë të të mirat të cilet ka rritur që sot t'i zbulon dhe të egzistojnë dhe t'i përdore t'i shfridzon, janë njohuri të mira, janë dije që Allahu ja ka mësuar t'i zbulon. Pa vullnetin dhe shiren e Allahu të barë kjo t'ala, nuk do t'arin të njëri ju t'i mëson t'i zbulon të gjithë të të mirat të cilet sot i kanë zbuluar, ose ti i zbulon, ose tjetëri i zbulon. Dhe sa do të zbulohen, veç i madhi Zotë e din. Allem e linsane, ma allem i allem. Allahu e mëson njëriun, atë që njëriun nuk din. Allahu e mëson. Kër e kryoj Ademin ala Islam babën i njëzis, qka përni Allahu subhanu ta'ala? Fa allem e Adem e lesma e kullaha. Dhe Ademi t'ja mësoj të gjith emrat të gjërave. Të gjith emrat të gjërave ja mësoj Ademi t'ala Islam. Kush? Allahu të bareke wa ta'ala. Që e zotë që e Allah, në mëson edhe neve. Në mëson edhe neve që ti mësojmë gjërat, ti njohim gjërat. Në mëson që të kemi, që të posedojmë dituri, njohuri. Aqë sa donë Allahu të bareke wa ta'ala. Këdo Allahu e kanë ngritur shumë me diturit ma dhe të lartë, me diturit të dobishme dhe të vërtet. Këdo Allahu subhanu wa ta'ala e ka poshtruar edhe pse në një do një farë mënyre ja ka mundësuar a i të arim për mes një farloj diturije për ju e dashur dhe preferuar të ka Allahu të bare kjo të ala. Sëpse vlezet, ju qdo loj diturije është e mirë. Ju qdo loj shkence, diturije është që e donë Allahu të bare kjo të ala. E marim për shembul, diturija të mësuarit e magjis. Kë nuk është një loj dije diturije që Allahu të bare kjo të ala knaqet me të, është diqka që Allahu e urejnë. Dhe kështu me rath, pa mos i cekur, pra Allahu është ai cili ja mundson njeriu dhe Allahu është ai cili mëson njeriu atë që njeriu nuk e din. Krejt këto të mira që sot ekzistojnë dhe ka arritur njeriu që t'i zbulon, njeriu duhet të patur kujdes si shfrytëzon dhe çka vepron. Prej këtyre pajisjeve teknologjike është edhe celulari, telefoni.
është edhe telefoni. Telefoni një thikë thamë e shprejthur nga të dy anët, me dy tehe. Nëse shfrytëzon, qysh duhet, si duhet, ka me qenë hajrë për ty. Ka me qenë dobi favorin tëndë. Nëse e keq përdor, e keq shfrytëzon, ka me qenë sherë për ty, këtë botë dhe botën tjetër. Prandaj, me dy tehe. Nëse e mirë përdor, do t'jetë hajrë për ty për këtë botë dhe botën tjetër. Nëse e keq përdor, do t'jetë sherë për ty për këtë botë dhe botën tjetër. Ne, me lejtë Allah të bare kjo t'ala asante, do t'i cekim pasojet, të këqijet, gjërat negative që ndodhin si shkak kjo pajisje teknologjike. Nuk i përmendim të mirat, pse mos i përmendim mirat, për shkak se përgjithësit mirat e celularit, kësaj pajisje, i dim. Po edhe të këqijet i dim, po i dim, por duhet i përmendim ma shumë për shkak se tash gjërat e këqija, të këtyre pajisjeve, ne janë bënë normale. Edhe janë futur, janë përzi me gjërat e halal, me gjërat e lejuara. Dhe të ashtë gjë e ndaluar, ma është bëhe lejuar. Pra ndaj duhet cekur dhe duhet shifet, duhet përmenden pasojët të këqijet që vinë si shka kjo pajisje. Nëse keq përdoret, mos harojmë ta përmendim. Përmes telefonit sot bëhet davet, që në fillim di cekim disa gjëra. Përmes telefonit bajmë ligjërata, i dëgjojnë ligjëratat, përkthejmë, shënojmë, shkrujmë, YouTube, ligjëratat të ndryshme, emisioni dokumentare dhe kështu me radhë. Pra ka shumë hajrë, pastaj programe të ndryshme, aplikacione që vlezrit janë mundu, kanë dhënë mund për mësimin e fëmijëve, për mësimin e Kuranit, Kuranin me mësu për mensh, Kuranin me lexu, Kuranin me bohat, me pra janë shumë, elhamdulillah. Por ne do të cekim tash gjërat e këqija që ndodhin si shkak keq përdorimi i kësaj gjëje ose kësaj të mire që Allahu subhanahu teala na ka mundësuar që ta posedojmë në këtë kohë, dhe nëse keq përdorim sa sherrë, sa fitnë, sa fesade na ndodhin. Në fillim vëllezër, ju jeni dëshmitar rinia të cilët rrin natën pa kontrollin e prindërve dhe janë të mbyllur në dhomat të tyre 4x4 dhe kanë me vete celularët, telefonët, kanë me vete internetin. Dhe këto fëmi që është të moshës 20-veqar, 30-veqar ose 15-veqar, këto fëmi deri 2-3 ora gjumë nuk bëjnë. Pse? Duke për cilur njerëzit që ka postojnë budalëqet e tyre gjatë ditës, gjatë natës. Duke u munduar t'i emitojnë njerëzit që nuk duhet emituar. Duke u munduar me u bëhë si ata që nuk duhet të bëhen si ata. Deri 2-3 ora nuk flejnë. Edhe ato mundën të rinë edhe deri 7-8 ora, për shkak se është një farë lloj hipnoze pra anës të shejtanit, që ata me një fjalë me sytë e tyre shikojnë, po ata janë të hupur. E nëse ky, nëse është për atyre të cilët e ka falë namazin, namazin su ne fale. I hikë sabafi, për shkak se ka nejtë vonë, zgjuar dhe nuk ka bërë gjumë. Nëse duhet të shko në punë, ky punë në su ne bonë. Dhe kjo është një prej faktorëve që sot bie efikasiteti i punës. Bie efikasiteti i punës, nuk e ka qatë efikasitet si e patë më para. Pse? Sepse sot rinja deri 2-3 ora nuk flenë për të konsumojnë drogë, pinë alkohol, nuk flenë, nuk pushojnë, dhe nëse ti kërkon dhe pret prej ti që ajtë të bënë ty një punë e mirë, dhe ti pret si patron i firmës tënde që nëse ai të agren namin firmës tënde, jo, ai do t'i azdron emrin firmës tënde. Pse? Për shkak se ai është dhënë mas të këqijave që përhapen dhe bëhen përmes këtij rrjeti social, përmes kësaj pajisje që është telefoni.
të folim gjëra tjera sa dush. Mirë po, jemi dëshmitar se këto njerëz të cilët e kishë përdorin veçën në rishtërinia, të nuk janë të aftë. As shkollën të krynë, as punën të bëjnë, as prindin të respektojnë, as Allahun të adhurojnë. Sepse këta i blokon kjo pajisje, duke i përcjellur njerëzit e dryshëm prej Kine, prej Amerike, prej Kolumbije, prej Indonezie, çka bënaj me bo ky, krejt me harame, me gjërat këqija. Folë sa dushe dhe hyqë më sundalë, për faktorin më të madh të divorceve, të ndarjeve bashkëshortore që ndodhin sot më të madhe. Divorci është shtuar, martesa po paksohet, dhe sa vjen aq më shumë, martesa vështirësohet, dhe aq më pak dëshirohet martesa, aq më pak ekziston dëshira tek të rit për martesë. Për shkak se shumë ka divorce, shumë ka ndarje. Dhe ata e knaqin epshin e tyre në mënyra të ndryshme të ndaluara për mes rrjeteve sociale, duke shfrytëzuar këtë pajisje kaq shumë të rrezikshme, dhe ata nuk dëshirojnë martesë. Dhe tash mund të vreni se vitet kalojnë dhe nuk e kanë problem se nuk martohen. Nuk e kanë problem se e vonojnë martesën. Dhe 50 veçar, 50 veçare e ka trastu burin ose buri e ka trastu atë, kontakti me njës të ndryshëm prej se larti, kontakti me një grua jetë tjetër dhe kështu më ratë, pse dhe si vjen deri në këtë krejt për mes kësaj pajisje që nuk ka ekzistu më parë. Si kur ta shfrydzoni njërzit për dituri, lajme, informata të mira, dëgjim të ligjarateve, përvecim të njohurive të dituris, njëzit s'ka punë me këto gjëra. Por njëri duhet të ketë parasysh se për mes shkajit mundohet të mëson dhe për mes shkajit mundohet të dëgjon. Se ti në TikTok, nëse mendon se kime u bo alim, të ka mashtru shejtani, s'kime u bo kur gjë tjetër për posë se izmeqari ti. Nëse mendon se për mes TikTokit kime arrit, dikush këtë është ta ka me thamë, po është ti ke TikTok, unë nuk kam TikTok. Unë s'kam TikTok celularin tim, por dikush me lejnë ti me ka hapë TikTok, po unë nuk kam TikTok dhe urej. Nëse dikush me ndonë se për mes TikTok, ti nuk mundesh, ato krejtë ato jeshtë kurtesa. Dhe sot keni parasysh, krejtë dumi ta mësëm dini për mes shkurtesave një minuqe. Një mesaj i vogël, edhe krejtë aju në zbukron neve dinin, imanin dhe vetin tonë se një mashallah. Dë gjova një hoqë, i tha 3-4 fjalë, u kry puna. E fjalë shkëputje, një ligjerate, 2 orë, 3 orë, e ke dëgju një minutë, një fjalë të ti, dhe ti ke përfitu nga e hoqë, nuk ke përfitu. Dhe kjo fatkecisht në dëmton edhe neve me të madhe si o gjelar, pastaj me umarë me kësi shkurtesa, me kësi gjëra, e me, mos me udhanë rëndësi librave, pastaj ligjerateve të djetarve dhe kështu me radhë. Pse? Po për shkak se njerëzit i ka qef shkurtesa, a e tash një bom, mas njerëzve shbojnë na shkurtesa. Jo, duhet me majtë ligjerata. Kush ka qef me dëgju, ka me dëgju. Kush e ka qef diturin, ka me kërku. Kush ka qef o gjallar me dëgju, ka me dëgju. Kush ka qef libra me lezu, ka me lezu. Kërë puna, ma tash me u shkohë për mbas njëzve, se njëzit kështu kanë qef. Edhe ne në mënyrë graduale, devjojmë, dështojmë, dopsohemi. Famë faktor për faktorve, për divorc, ndarje dhe shkatrim të familjeve, është që kjo pajisje. Mos përmendi raste të ndryshme, për shkak se raste kemi shumë. Kemi shumë dhe nuk du të përmendi. Por, me të vërtet, keq përdorimi është më i madh se sa mirë përdorimi. I kësaj pajisje ose këti celularit i telefoni. Aksidentet. Njerëzit udhtojnë prej një shteti në një shtet tjetër. Problemi më të madh shikimi i dëmit bisedojmë gjatë vozitjes. Nuk mundemi ta lëmë ta lëshim prej dore telefonin. Edhe kur vozisim me një në dorë, vozisim me dorën tjetër, e majm celularin dhe në fillim foli për mua pastaj për tjerët. Është një problem
Të cilën edhe personalisht e kam, njerëzit nëse më telefonojnë, nëse më shkruajnë, unë të përgjigjem. Si mundem kështu? E marr familjen në qafë shumë kollaj. Por dhe çdo kush, nëse nuk i thomi stop kësaj gjëje. Allahu na falë, na mëshiroft, kjo është një gjë, një gjest, një veprim i keq. Një prej faktorëve gjithashtu të shumë aksidenteve, vrasjeve që ndodhin, telefoni celulari gjatë udhëtimit. Çka thotë Sheikh Fauzani hafidhullah? Mëkat prej mëkateve të mëdhoja përdorimi celulari gjatë vozitjes. Sa familje kam vdek. Me fmi, me krejt. U janë hubë gjurma të tyre. Pse? Ose për shkak të babës të tyre, i cili nuk e kalan celularin, ose për shkak të e që ti nuk e ke lan, e ke përdor dhe ke marrë më qaf një familje. Pa fajshë. A ki me dhanë logari para laut? Po, ki me dhanë dhe i keske. Gjo kush i cili ka bo aksident dhe ka qenë sebeb faktor për lëndimin e dikut ose për marrjen e jetës e dikut me dëshirë, me vedije se një të gjithë e din se jo sekundësh tja kime këshurë celular apo kime papara a kendo një vetur apo jo. Gjo kush që është sebeb për me ndodhë dikut diçka dhe i ka ndodhë. Nëse është gjallë, dojtë me kërku halalëk për të bo halal. Nëse ka ndru jetë, përgjecin ti e ke për ato ose për atë si person që ti ke qenë sebe për marrin jetës e tyre. A dëshirojmë neve që të apëm lëgari për Allah të bare kjo e tala për këtë punë? A dëshirojmë që të apim haku një familje që do të ambysim, do të avrasim për shkak të përdorimit të celulari gjatë vozitjes? Të pendojmë i të kalau të bare kjo e tala dhe të thomi stop. A me më thirë filani pishmani, kush det le tira, ti jetu vozit. Ti jetu vozit, jetu bo një pun, e ti nuk mund është me bo pun tjetër. Kur do mbrish, i telefonon, i tregon se keve të vozit. Keve të igra veturës, edhe suni përgjigjesh ati. U kry puna, a i do në pranon, do se pranon, a ishë problemi ti. Për ti nuk mund është me marrë vetin në qafë, familjen dhe të tjerët, që vozisin a fërteje. Pse, pse dikush ka me uidru, le ti drojt. Ma mirë a i leti dhërët me patë drejtë, se sa ti a marrë shjetën veti dhe dikuj tjetër. Sa vrasje ndodhin, folim, shtetet tona, pa i cekur shtetet tjera. Sa vrasje ndodhin, përshka këto e komenteve që ndodhin, që bojnë rrjetet sociale. Shajnë një tjetin, komente, edhe hajde takojnë, ku takojnë, a fila në vend, hajtë, e mu rrjetën, e vramë. Plumbin balë dhe u krypune. Sa vrasje. Dhe këtë të bojnë për shkak të komunikimit të shpejt dhe shpëndarjes të informatave në mënyrë të shpejt, se për një sekundë shkun informatet, hajde. Ma para dikush është idhnu, idhnu, është dash me java, me muj, për me taku, për me a thamë fjallëm që idhnu dhe atërës që të cohet, zemra, largohet, qëjtani, që të cohet, shtë ratohet. Ta shjo, me një ku, takojnë a filan vend dhe ja merë jetën hiq, pa, ama hiq, pa pik përgjithsie. Sebeb çka? Keq përdorimi i telefonit. Vlejen, YouTube-et të nevojitet e ke, dhe tash telefonet, celularët, ma me vete i kanë vete instalu me programet të ndryshme, biletet pa nevojshme, që janë të instalu me biletet pa nevojshme. E YouTube-et është instalu me si aplikacion vete në telefon, dhe i ke ligjëratët e djetarve, dhe i dëgjon të hoxalarë, u kry puna. Facebook-in e ke, po, pse në banë? Ha jetu postu diqka? A jetu shpërda diqka? A jetu budave diqka? Jo. Shqie, s'kele mu. Telegramin, o Twitterin, o gjo aplikacion tjetër. A jetu i shfrydzu? A ka me dëshmu mirë për ty apo keq? Vëndojnë balansin në kantarin e punve tua. A ka me dëshmu kutre te apo për... Nëse jetu i shfrydzu dhe ka me dëshmu mirë për ty, mbahe. Nëse jo, mbahe qatë aplikacion të cilin jetu i shfrydzu dhe ke nevoj. Ma pak aplikacione, ma pak përgjithsi, ma shumë aplikacione, ma shumë përgjithsi dhe llogari për Allahut të bareke o të ala. Fatkecia me madhë është dhenja ose mundësia që jepet fëmiju të vogël, 4 veqar, 5 veqar, 6 veqar, për dorimin e kësaj pajisje. Kër jepet një fëmiju të vogël, telefoni me internet,
një tube, ato shkurtes, të duke shurë gjithë shka që ka në të, para me ndohë që ka mund shikojnë fëmijët aty. Edhe pa pik kontrolimin e prinderve. Dhe pa pik përgjegjësie. Qaj fëmijën e sër, ty ka me të ta kërku haku në ahiret se ti nuk i ke dhënë rëndësi dhe nuk je kujdes për atë si fëmijë. O maj me kërkon të, a i ta kërkon e fëmijë është, a i dhe hanën ta kërkon, jepja. Së mundesh me dhënë. Nuk jepe gjithë shka e fatë këtësish ne, gjithë shka u japim fëmijëve tonë. Se janë të kërku, mos me i kajtë, po ta shka është maj mira, maj letat e gjinja femrore të gratë, është mënyra maj mirë për me i qëtësu fëmijë, por mos me uani zani fëmijëve. Dijeni se kine shtëpi, kur fëmija nuk flenë, dhe zani nuk i dëgjohet, dije se nane ja ka dhanë, ja tabletin, ja celularin, që mos t'i njëtë vetëm të zani, a jo, o me bo mua vetë me familjen e saj, ose me i bo punë të saj, a vetëm mos me një ani zanin, fëmijut. Po, fëmija, pëse është me uni zani shpi? Fëmija, Allah zë gjelë të ka falë me uni zani ati shpi, me kajt, me përtit, me bo fëmi. Kjo është bukurimi i shtëpis. E tash, metoda ma e mirë, ma e letë, je pa tabletin, telefoni, ri aty, a ma i shkatrohet, ja ke dhanë telefon tabletin, pa ishte shkatru të runjeti. Të shpëse problemi të mdoja, ka në fëmit problemi psishike, autizm, më thave të thash. Tash, ekrani është vëndu në vendin e par prej gjërave të cilët janë të rezikshme për jetën e njëri. Ekrani, droga, alkoholi, krejt, edhe ekrani është i vëndu këtu në Zvicra. Pse? Dhe gjë kush e ka problem me ekranin, mundet me kërku ndim, ti ndihmohet ati. Po duhet krejt duhet me kërku ndim. Se krejt i nësmu. Edhe su ndajna prej ekranit. Për gjithë shka dajna prej ekranit su ndajna. E kjo është një sprove madhe është. Sprove madhe për të gjithë, subhanallah, veçën ishë për fëmit. Kur t'ja apim fëmiut vogël, celularin, telefoni ose tabletin, dije se, ja ke dhanë ati ndorë, një thikë e sprejthur nga të dy anët ose që shta me dy teje. Që fëmija si fëmija, së mundet me kontrolu vetin? Ne të mdhejtë së mundet me kontrolu e fëmija, që shka me kontrolu vetin? A që shka ka me pa aty? E për pastaj, shpirit o gjë se mund tut fëmija, shpirit o gjë se s'po më flenë fëmija, shpirit o gjë se s'po bërë ratë fëmija, i kanë mu zhërëtet sociale me fëmi, i ekspozojnë fëmijit bukurit e tyre, e pastaj fëmijit kanë problem, shumë probleme kanë me pas fëmijit, dëgjoni këtë fjalë. Ta është se kam problem fëmijët. Nuk është kur gjë sa do të kenë të ardhmen. Fëmijët do t'jenë me shumë probleme të ardhmen. Sepse tashma mundësia për kontrollimin e fëmijëve dhe për largimin e tyre prej jetës sociale është shumë e pak të dobët është. E shumë pak prindër kanë mundësi të thojnë stop fëmijëve. Se vetë prindërit kemi rajë, jemi futën këtë sfidën, këtë fitnë, dhe pastaj nuk mundemi edhe fëmijët t'i largojmë. E tash prandaj shumë fëmijët kanë këtë problem. E ta është jenë blokum, su studiojnë, su në mësojnë, su në mendojnë. Gjumë rahatë su në bëjnë, tutën, friksohën, se qka nuk shofin ato si fëmijët vegjel. Edhe vetëm tutën. Kërë edhe plus të pastaj, kërkesat e njërzve dhe ankesat e tyre, për shqesimi dhe problemit e fëmijëve janë të shumë ta. Normal, pa pikë dyshimi. Si njëni, shënon, hoqë kam problem me vajzën. Hyna në profilin e ti, në faqet i Facebook, ekspozimi, panali faqës e saj. Urime ditë lindje zemra ime, urime ditë lindje shpirti im, ok, vetëm fotot e saj, fotot e saj, ati i thua vetëm kjo ka vajzë, kur s'ka ti të vajzë. Ja marë fotot dhe ja dërgoj. Po, ka problem se ti jetu është këtu. Edhe ma shumë me nuk mu përgjith. Edhe ma nuk kërkojnë dim. Se ti si prind jetu është këtu. Qka të nevojitet, bevlaja, motrejme, qka të nevojitet ekspozimi, fëmiju drejtet sociale. Pa është një mirë, një begati që Allah të ta ka falruje për ty. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu që kur të përëndon djeli, kur të vjen nata, që ka mësu? Byll një fëmijë në shtëpi. Pse ka thënë fëmijët? Sepse mundësia për sulm të keq që mund t'i preke për botës së gjinve janë fëmijët, se ata janë vegjës së mbrohen. Nuk mund të mbrohen. S'kan mundësi. Ata vetë që s'kan mundësi janë vegjël. Prindërit, për shkak të ignorancës gjahilitit të tyre, i shkatërin me madhe duke i ekspozu, duke i postu në rrjetet sociale. Pse me vëllajem, pse me trajme? Qëka të nevojitet? Qëka të nevojitet? Kje qëfar do syni kje? Pas të kje njës të cilët janë së provum, nuk kanë fëmi. Pse duhet
ta shkatrojsh atë përmes fotos që poston dhe pastaj ta nxisish zemrën e tij për më bëu një të keqe. Pse? Ma e për ty. Falendro Allahun, uzohe, frymzohe me Islam. Kaç? Ke përgjithësi llogari. Një begati e ke shtëpi, kënaqu, është për ty. Ke edhe mirë, bum Facebook. E çka? Ma e bë për ty? Gjithçka më interesant tash. Gjo e madhe vogël nuk na zë lezeti pa më postu rrjetet sociale. Bukën. Bukë lezeti nuk na zë. Vem nuk zën luksin ton pa më postu rrjetet sociale. Një pa më pa alki nuk e shion ti lezetin knacin e ushqimit. E kuptoni ku jemi të shku? E kuptoni se sa larg jemi të shku? Edhe thash tarmen alama vështir, alama keq, por vetëm ai i cili ka akide të shëndosh, ka besim të shëndosh, pason rrugën e pejgamberisë sasëm, do të mundet që të ruhet dhe të shpëton vetin për këtyre fitneve, sfidave të shumta dhe që do të paraqiten të ardhme alama shumë me të cilet njëri do duhet të balafaqohet. Keq përdorimi i telefonit gjithashtu nga njerëz të mdhej të vegjël të cilet ose moshë të ri të cilet shpërndajnë për hapin video ose foto të fliçta të ndyta. Allahu subhanahu wa ta'ala është kërcënuar pa besimtarve të cilet përhapin gjërat fliçta të pista mesin e besimtarve. është kërcënuar atyre. E para mendohë ko një besimtare bon këtë gjë. Pra kërcënim për atë që përhap të ty, po nëse ti e bona, qëfar kërcënimi ke për anës të Allahut të barë kjo vë ta'ala. Themi gjë kujti cili kara në këtë sprov ose në këtë test, është të keqë përdor këtë begati që ka edhe të mira, të pendohet të kallahu të bare kjo tala me një taube, me një pendim të sinqert. Dheze si shtëm këto pajisje teknologjike janë thika me dyteje, nëse i mirë përdorim, do të ashofim hajrin. Nëse i keqë përdorim, do të ashofim sharrin. Tham, lidhje me të mirët, sa të dush, mund të përmendim se ka shumë gjithashtu. Ju të jemi njës pesimist, mirë po besoni se tash të gjithë e vërejmë të këqijat shumë përhape me të madhe përshkak se ma shumë ka të këqija dhe ma shumë po keqë përdoret se sa mirë përdoret. Prej të këqijave dhe prej keqë përdorimit ose mënyrët të keqë përdorimit të telefonit, si shtam dëgjimi i muzikës, dëgjimi i gjërave të këqia, të pista, për mes të sësireve shkatrohen zemrat e njerëzve, smuhen zemrat e njerëzve, smuhen shpirtat e njerëzve, për mes të sësireve gjëra shtohen mërzit, brengat, shqetsimet, duke u paksuar frikën dhe Allahu të bareke wa ta'ala, fatkecisht edhe për atyre të cilët mendjet e tyre, zemrat e tyre, plotësisht u ka ndorëzuar këtyre pajisjeve. Njerëz të tillë, të cilët zemrat, mendjet plotësisht u ka ndorëzuar këtyre pajisjeve, edhe jeta e tyre pa telefon nuk bën. Ai keni pyet veten, nëse ndodh një 3-4 ditë ndërprehet kutet interneti dhe ndërprehen kontaktet mes njerëzve. Se tash kontaktet me njerëz mes kontakti real mes njerëzve më është pkut, është dërprej, është paksu shumë. Ne kemi kontakt tash përmes rrjeteve sociale, po kontakt virtual i thot. Një kontakt që nuk ta kënaq shpirtin. U zbulon për me i afru njerëzit, u afrun të lartit, u largun të afërmit. Tash jeni dëshmitar me njerëzit më të afërt komunikim s'kemi. E mundojna me e zonë një shok, e kam njëftu një shok Facebook, e kam në Amerikë një shok. A fol me vlajnë jo. Shko be ati e ujdi së regullojo. Kështu është gjendja. Kontakt me njës të ndryshme në panjor, e me të afrë, me familjar, me dashamir, me gjemat, i kemi ndërprej kontakt. Qëka ndodhë nëse ndërprejtet ose ndalet interneti, një 3-4 ditë, shumë problemet të mdoja mendore do të kenë njerëzit. Do të bini në depresion të madhë.
Dozat më të larta të bardhënave do t'i përdorim për ta qesu vetin e tyre, për shkak se imani është dobëso dhe lishmëria është forcu me këto gjëra, me këto pajisje. Dije se një prej gjërave që shkatron zemrën është lishmëria e zemrës së robit me dikë tjetër posa Allah. Nëse robi zemrën e tij e lidh me dikë tjetër posa Allahut, Allahu ka me bë azab për mes asaj gjëje. Ke parasysh dikush që është i lidhur shumë për mes për një vajzë, për një çik. A dhe vite kalojnë, 5-6 vjet ma fut, unë dam. Edhe vund tash, ma vund, si që ndëgjoni, vetë vrasje. Pse e kalan dëshnorja? Allahu subhanahu wa taala ma fut, do ta bën azab për mes asaj me të cilën e ka lidhur zemrën. E zemrët tonë ata që janë shumë të lidhur me këtë pajisje. Kurani mund të mos më pas me vete, ama celularin mos më pas me vete, nuk shkon. Nuk mundemi. Nuk mundemi, tash edhe nevojtore nuk hyet më pa celular. Edhe krijerja e nevojës lezet nuk na zën pa më marr celularin me vete. Edhe rahat, nevojën më falni shpreje nuk e bën pa mos e pas telefonin me vete. Deri ku shkojnë problemet, ha, sa larg. Ata shka shumë probleme, që normal. Normal, për shkak se me të vërtet dolën prej kontroli. Edhe ju mi dërzu këtyre gjërave të cilët na japin një rrugë të jetë të gabuar, për shkak se s'dim si ti mirë përdorim dhe nuk dim ta kontrollojmë vetin tonë. Pos kësaj, është edhe diçka që është alama e rrezikshme, alama e keqe. Ajo është përdorimi i telefonit për përvecim të njohurive fetare, mirë po të gabuara, të këqija dhe jo të mira. Dëgjimi i njerëzve të devijuar, përvecimi i njohurive kundërshtim me Kur'anin dhe me Sunetin, shkatrimi i akides, besimit tënd. A, e dëgjon 2-3 vjet një hoç, a si ky s'ka euforie e madhe, a, s'ka, nuk ka gjë, a s'boj ka ky. Tjetër, 2-3 vjet një gabim, zboj ka ky. Kur ta shohish, hoxhallar ti i ndron si delet, si dhent. Diçka nuk është ja rregull, jam me hoxhallarët, jam me ty. Pse? Për shkak se nuk e ke gjet atë burimin e sakt të vërtet për mes të cilit ti do të marrish njohuri fetare. Në rrjetet sociale, vëllezër, qoftë YouTube ose në faqe të ndryshme, ju keni parasysh se në mend të islamit folim gjo kush, edhe unë tash foli në mend të islamit, përdori do argumente dhe foli në mend të islamit. Sa fjalët e mia të dhënat janë për përputhshmëri me Kur'anin dhe me Sunetin. Duhet patur kujdes. Duhet të vërtetoheni në lidhje me personin i cili fol në emër të islamit. Për islam, sa është një njeri i duhur, i mirë, i qëlluar. Për shkak se, si që ndodhe e rasti me atë femrën e cila folte për islam, edhe ma fund kur tha se edhe ka tre kohë namaz, nuk e di, pse? Për edhe plus ajo me mija shikime, krejt motrat duke i dëgju ligjëratet e saja. Deri sa kur Allah subhanahu wa taala t'ia shpalose gjëra tek xhia, por po sa njerëz ka deviju, sa njerëz ka deviju, sa njerëz e kanë dëgju, sa njerëz kohë kanë hub. Kështu me hoxhallar të ndryshëm, kjo është gjithashtu e rrezikshme dhe është e keqe. E duhet pasur kujdes gjithashtu edhe fëmijët çka dëgjojnë, kë e dëgjojnë, me cilën kontaktojnë. Ah, fëmija, mashallah, shumë ka qejf islami fejnë. Osh të fol pa nal me një hoç. Kush ai hoç? Ti ke përdetur si prind të vërtetosh kush është ai hoç, kush është ai person. Ke ti xhamate të ndryshme, ke njerëz me bindje të gabuara të shumta. Ti duhet të kesh kujdes çfarë besimi do marrë fëmia yt. Jo nesër fëmia yt me të konsideru ty qafir, duke u falur bashkë me atë, nesër do të jetë qafir si e musliman. Ose kundërta ti je bidaçi si e musliman dhe kështu me radhë. Ti duhet të kesh kujdes. Si që një rast për rastave një fëmi 7 vjeçarë më zgaboj, këtu TikTok. Ta shkri fëmi të vogër kanë TikTok, subhanallah. E fëmi të vegjel përdorin TikTok. 7 vjeçarë, 8 vjeçarë, TikTok. Ha dhe a i lidhet TikTok direkt shu si që lidhen me një person, po një person negativ këtu.
negativ te ana e shtet pratë policia, edhe 2 milion shikime, 2 milion njerëz të i pasu. Baba aty, o shtri në kauq, aj me celularë, me telefonje vetë, fëmija, 7 vjeçare, aj me telefonje vetë, ama nuk e din se në shpinë e vetë 2 milion njerëz i ka. Dhe kështu t'i llogarisish. 2 milion njerëz i ka, 2 milion njerëz jenë rrethëku, jenë përreth fëmiju të ti. E disi babë mos me ditë se qka bën e vladit tanë, po diqka së është regull me ty, se vladin e ke diamant, mashallah, po nuk është regull diqka me ty. Edhe vetëm i bin ziles dikush. Kur del hy, policia. Thot, a keni aty djali? Po, ju lutëm ja i dini me një deri i stacion. I marrin 3 orë i majnë. Pse? Për shka këtë? Se ai personi ka qenë personi mirë dhe djali këti e rëndith me këtë dhe 2 milion shikime. Ku shkon? Keme dha logari, keme dha në përgjesi. Fëmijët tonë ta shka kërkoj një ujapim. A më harrojmë se do të logaritemi. Fëmiju, nëse e keqë përdor, çdo ditë nëse shef diçka të keqe, ti unë kina me llogarit para Allahut te barekutaala. Kur t'ja blejmë, po amën, duhet ta kontrollosh, duhet t'jesh aty. Ose, mos i blej, mos i jep, për shkak se përgjegjësia është e madhe para Allahut te barekutaala. Lusim Allahut te barekutaala të na uzon, të na mëshiron, na forcon, e mos na devion, të këqijat që na vinë si shkak, kjo pajisje janë shumë, por ne i cekëm vetëm disa prej tyre, me qëllim pak vetëdijsim, zgjim nga ky gjumë i thellë, dhe vetëdijsim për përgjegjësinë që kemi para Allahut te bareke ve teala, për këtë si begati, se i cekëm i filli, është begati për begative, por vazhdimisht si do ta përdorim duke ditur se mrenda ka edhe të mira edhe të këqija, kështu që këshilla është për mua dhe për ty, të jemi të kujdesshëm për mënyrën e përdorimit të kësaj pajisje, për ne, po gjithashtu edhe për fëmijët, për evladët tanë. Lusim Allahu subhanu teala të na falet, të na mëshiron, në xhenet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të na bashkon, wa akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.